Dy prej futbolistëve më të rëndësishëm të sezonit të kaluar për Vllaznisë, Antonio Marku dhe Drej Vrapi, ende nuk kanë firmosur me kuqeblut. Teksa pjesa më e madhe e lojtarëve të sezonit kaluar firmosën me skuadrën, dy mbrojtësit Marku dhe Vrapi nuk e kanë bërë ende një gjë të tillë. Të dy futbolistët mësohet se para pak kohësh kanë biseduar me drejtuesit e Vllaznisë, duke i shprehur kërkesat e tyre për një kontratë të re për sezonin ardhshëm. Po ashtu drejtuesit e klubit i kanë njohur lojtarët me mundësi që ka Vllaznia dhe kushtet që ofron. Nëse Marku është më pranë firmosjes me skuadrën shkodrane, nuk është e njëjta gjë për Vrapin. Mbrojtësi me eksperiencë ka kërkuar një rritje të konsiderueshme të vlerës së kontratës së tij, gjë e cila ka vënë në dyshim drejtuesit e Vllaznisë. Të dy mbrojtësit janë në pritje të vendimit që do të marrin krerë të skuadrës shkodrane, nëse kanë apo jo dëshirë që të vijojnë më tej bashkëpunimin. Marku, lojtari që luajti më shumë se të gjithë sezonin e kaluar, duke qenë një prej pikave kyçe të ekipit, preferohet nga stafi teknik dhe me shumë mundësi në pak ditë mund të firmosë ndërsa për Vrapin, në rast se nuk gjendet një akord tjetër me Spalve, nuk do të ishte surprizë nëse e shohim me ndonjë ekip tjetër. Bisedimet vijojnë edhe me disa lojtarë të tjerë që mund të jenë pjesë e Vllaznisë, edhe pse deri tani ende nuk ka asgjë konkrete.